E dini çfarë ndodh nëse hani 3 kivi në ditë? Hipertensioni është ndoshta ndër çrregullimet më të zakonshme të shoqërisë moderne dhe perëndimore të pasur dhe të industrializuar. Është vlerësuar në të vërtetë se në Itali ekzistojnë vetëm 15 milion njerëz që vuajnë prej tij. Të ushqyrit jo mirë është padyshim vendi i parë në ngritjen e niveleve të presionit të gjakut. Shumë yndyrë, shumë sheqer, shumë alkool, mishi shumë i kuq, pak perime, pak stërvitje. Në dimër gjërat përkeqësohen edhe më tepër për shkak të ftohtit i cili ngushton enët e gjakut dhe pastaj gjaku e ka më të vështirë për të qarkulluar. Dhe për fat të keq presioni është një nga ato parametra të cilat duhet të mbahen në kontroll, sepse mund të shkaktojë shumë dëme. Sulmet në zemër, tru dhe dështimi të zemrës janë rreziqet më të zakonshme. Kivi është një koncentrat i çmuar i shëndetit dhe i mirësisë në dispozicion për të gjithë ata që duan të kujdesen për veten në një mënyrë të natyrshme dhe inteligjente. Ai është i pasur me vitamin C, ndihmon asimilimin e hekurit, ndihmon në kontrollin e niveleve të glukozës dhe është i pasur me fibra.